Thaçi, delegacioni serb tregoi arrogancë dhe agresivitet. Presidenti i vendit Hashim Thaçi ka folur nga Brukseli pas takimit që pati këtë të njëjtë me homologun e tij serb Aleksandar Vučić. Thaçi tha se ky proces i dialogut që u zhvillua sot pati agresivitet nga ana e delegacionit të Serbisë. Por sipas tij negociatat nuk bëhen me ultimatume dhe as me zëra agresiv. Interesi të dyja vendeve është që të arrihet marrëveshje paqësore që definitivisht Kosovës dhe Serbisë ju krijon hapësirën dhe perspektivën europiane. Mbetet të shihet në të ardhmen se si do të lëvizin gjërat. Është një sfidë jo e lehtë të ballafaqohemi këtu. Është me interes që gjithë skena politike kosovare të marrë guximin për marrëveshje historike. Është një moment i ri që duhet të shfrytëzohet shans historik që të ndodhi njëoja. Kam rezervat e mia në këtë proces. Është një mundësi e vogël për marrëveshje, por duhet të punojmë dhe duhet të vazhdojmë. Diskursi ishte agresiv dhe arrogant nga delegacioni i Serbisë nga Aleksandar Vučić, ndërsa diskursi ynë ishte i drejtë në arritjet e një marrëveshje të drejtë dhe të balancuar në mundësi reale të zvendësimit të rezolutës 1244. Pozicioni i palës kosovare është i qartë. Dialogu nuk ka alternativë. Alternativat të tjera janë zëra populliste të incidenteve. Beogradi nuk ka nevojë të friksojë dialogut. Kosova do të jetë e përgjegjshme edhe në dialog, por edhe në veprimet e saj. Veprimet lokale për sa i takon sanksionimit ndaj Serbisë, unë nuk i interpretoj në Bruksel. Klima nuk është e mirë, por dialogu është një proces për marrëveshje në të cilën jam i sigurt se do të arrihet. Dialogu dhe negociatat nuk shkojnë as me ultimatume, as me zëra agresiv. Ne do të jemi të përgjegjshëm dhe shumë të vendosur në arritjen e aspiratave.